që ka ndodhur në këto 4 vite në Mitrovicë? Po, faleminderit deri më së pari për ftesën dhe për mundësinë që t'ju drejtohemi edhe qytetarëve të Mitrovicës, edhe ne nga shtabet e temi të kandidatëve për kryetar komune. Normal që, si që edhe vetë, Mitrovica është një qytet specifik, sepse në Mitrovicë nuk është se luftohet vetëm për Mitrovicën, po në shumë raste vendosit edhe fati i Republikës Kosovës. Ju thatë për Agim Bahtirin që filloi si AKR, mirë po faktikisht ne me Agim Bahtirin kemi pas bashkëpunim qysh nga viti 2014, kur ka fillu ajo beteja me komunën veriore dhe rreth vijës administrative, ndërmjet komunës veriore dhe asaj jugore, dhe që nga atyre kemi pas një bashkëpunim të thekshëm, që pastaj edhe rezultoi me kalimin e plot të Bashkëpunimi juaj ka qenë determinues për ta fitu garën, bashkëpunimi mes atij si AKR dhe vetëvendosjes. Po, gjithsesi, duke qenë një koalicion formal nga viti 2016, atëherë edhe aktivistët, edhe simpatizuesit e dy subjekteve politike po thuaj u bënë një, gjë që rezultoi në një kohezion dhe me fitore në zgjedhjet e 2017-ës. Normal, tash ne e marim një farë mënyrë përgjithsinë edhe nga viti 2013 deri në vitin 2018, dhe unë mendoj që dallimet në Mitrovicë prej asoj kohe deri më tani janë tepër lehtë të vërejshme, posaçërisht për ata që e vizitojnë Mitrovicën, edhe pse ndoshta shumë faktet flasin se ka